Duhet me kthy në humor edhe me kallzu, dhe me thonë për edhe dallimin e gjeneratave, edhe gjinive, edhe kjo koha e Trumpit, edhe kjo koha e feministeve të Kosovës, që shkojshin krusht madhe, edhe në që bëshin aty në grave që u kishin dek burrat masakre, në të hajde gjitha zbashko, ura, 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 ne mundemi pa burra. Aty në ju kishin dek burrat, në fund i kishin kështu. Thot dikush me neke që shleru. Kështu që po ja nisim me pjesën feministe, me dalë deri kur e mëron në burë. Që më ka ndonë në qeli, është një interesant sen, që menoj që e vjen me përmenë dhe me ka përsi këtë fazë. Pjesa e dytë e kapitullit sonte është debate, që bëhet para edhe pas, teknikat para pas debatit, që që mujna njëri tjetrin, qysh ikin, qysh i tutin, qysh ashtu. Edhe treta natyrisht është politikë në shetë. Tre kapitull. E para, pe nisim me gra. Janë dy lloj grave në Prishtinë dhe në Kosovë. Dhe më thonë, pak a shumë, që me thonë, të mira, lojale, ta teshin, s'ta teshin, që aty, ai gjyshja më shpreh ke keq, se ke keq si kër mi boni nonë. Po po ja nisim kështu. Asnjë femën nuk ka qef me konë bitch. Mas me të pare. Po bitchat bon prej presionit social, martesave të padëshirume, tradicionalizmit, patriarkalizmit, presionit ma të madh pastaj në punë prej shefit, të ne prej burrit, ma në shumë për të folur, Po, gro, nuk kanë qenë. Desa se njoftojnë vjerë. Ose ju qëllën e shefice fort, që ja hanë ymrin, bashkë me do kolege, gjithë e lypin i mashkull për shef se as pushimet e verës u një dojnë. Kush ku po shkon pushim. Po edhe rolet janë ndryshme, dhe më thonë. Mashkulli si një vend senës që i bën gruja, femna, si për shembull Prishtina Mama, kur shkoj, atë që i vinë baxhanokat, duhet me qitë Prishtina Mama. Se atë është edhe vene me ble, edhe me kështu tisha, edhe me pi kafe, edhe me që fëmi pak ma ne, edhe me papë kush o dalet. Edhe ti je me një dëst me fëmi, edhe vjen një grua e thot, u, a ju të valona? I djali. Jo, jo, i dosi tema. Kuku, sa i bukur, a dhe si ti bën 18 vjetë, ko me ardhë, ko me të marrë, ko me të hongër. Parameno, dhe gjithë pacullën, me pa një gru, dikër me një qikë të vogël, e mi thonë, a jo t'ja është. Ko me ardhë, ko me të marrë me të me tjetë, ko me të hongër. S'ko nevojë as me thirrë milicinist që qesë. Që i bërë. Po, gratë që ashtu e kanë, kanë shumë pyetje. Shembull, ku ke, qa bon, dush mi kallzu krejt, ose të vjen një mesazh, ka bon ndeshje. Donati. A dhe unë shoku i ngusht, e të thu, ue, në unë sa unë të shtëpia, të e këshy në lajme e debate, pas ka bon ndeshje donati. Ku, ku? Me kënë konë, a o konë? E dona me ta edhe fëmijën kja. Ua se di, veç më ka ardhë mesazh që ka bo ndeshje Donati. Me cilën kja? Po se di që po kqyri që po vesi. E ai tjetri a u lëndu? More s'e di. Veç e kom një mesazh ka bo ndeshje Donati, po ka tale. Kur s'dite? Gjyshja më thojke, baba, secila gru kur t'i bëjsh 40 vjetë. Po s'ka gru dhe kemi këtë botë që kur t'i bëjsh 40 vjetë, s'të Kurgjë s'është puna jote. More tha me konë general, komandant, si Makroni, a be, pa, që e rrëpi shpulla, që tha Trumpi, tjera herë tha më që me derën e aeroplanit. Ja si kjo Greta Thunberg, e din kjo? E reja që i din kejt si këta të PSD-s. Që dolën edhe në tha Mr. Trump, ça menon e tha për Greta Thunberg, tha menoj tha që duhet me shku në shkollë. Dhe vë Kështu që, baba jem, kur i kqyrke këto emisionet kejt, nuk është tipi TikTok të këtyre natyrisht, nëse të lishë në kështu. Edhe afri jam të shtatshin klanin kur kena punu e kështu me radhë. Thojke, si e shike emisionin Viti i Ri? Thojke, që? Njeri e bërë. Te baba, në tesha kombëtare, Te burri cullak, ku ko kështu? Po leka baba, thësha, ja, ja, se ke te baba cullak. Te burri cullak, se ke më ego. Qështu pata adhen, se edhe gratë kur përlanë kështu, sidomos në 93-shat e këtu të lidhura, mana, mana tonë. Se sonte kena një mësafire këtë që Thojke në emision, masi si dul për emision të zonat aty, të shtaq, thojke i kam keqkuptu dhe drejtët a din se drejtën e poshtë që dojnë me provu, tha, tradhtojnë. Të një këtë tjera s'kanë thot nevojë. Edhe dul qështu, tha, kur dojnë me përla, din, mas pari, kur e kanë argumentin e fort, ishtë në është një herë duhe, natyrisht. Se ta më më qatë pikë, ta. Na s'kem dhërmi, ti harxhove me dosta se në hanë. Tetë që. Kur s'ka argument, ose do me testu, hin përlëngë. Edhe qa po bëhet në bazë? Qa po bëhet në bazë? Mos ki trauma të naj femës ma përpara. Edhe thot, po du me shku në nëmë, me shusi. A thërë në Prishtinë. Pse? Testane, në hamë shfurë të Edhe du me një nu. No, në është qërë, tash, unë u me tekna. Ma din shijen fetare, me një nu. Ti e ty gro kjerë. Pse me me një nu? Po me maj djetë. Po maj djetë që i qere në më dhe. Ja ki me një nu, ja ki me shku në në. Që aty e shetë që qysh hjek dorë me i parës për ne. Bona hajgare, nuk po du me një nu. E bo me të qojnë polici. Edhe një përlamje, një prishje, drejtat e moja të susë. Nuk e problem, ose më puna së. E po, Qoha pe të bundit për amizën se. Ju ka zema vla. Bërë për herë të parë, jam hi 1997, të shkru do kësi parulla studentave me që t'Albin Kurtin të dhe tjerë. I shkona e referenti i shkollës u të bashkë nga se kena di, mas lufte kena më dhe, veç për e natë na kanë lirë. Na s'dëshë, mas këne kena shtë, mas kërgjë, na nxërën një herë, ma dhe, një, e kena pas në shef u konë për stres. E ai kishë si qesër në shifra. U mon protesta një të turi, kjo në bërë, e rrehën, na në neve, na thokë em, unë i hu, dy pendrina, se këka, dy këtë fit. Ata ma të furt, ma të majë, se unë isha brëcësh, në ra shorti që është, jo që i kisha zgjedhë. Ka gjithë sa të i rreshën, disa me këtë fit. Të në heshin apet natën, na lakshën me zorë. Ka po sens humori, ata se. Deshën teshat, i deshën teshat. Me ato zjarrfiksa që e shymin ëllin, zene, kthene për mas i ktheshin. Kush ju ka shti me shku parulla, ku me ditë se me të parë në kësha kallëzu, në në që Protesta i shmajë, ishin dalë në për... Ishin dalë në për lajme e shkrija, albumi, protesta e pa. Dej dikur, unë si ma i meshme, si ma i vëgli atë, thash qëre, thash ti kallëzo kush që ka ndodhë, thash unë, me në herë të ngojte, u pë e dy batoni, Unioni i Pavarur i Studentëve, UPS e UP i kanë thonë atëherë. Ajo koha kur Brer Dugolli lypke çaj, vend se me thonë hibiskus dhe ke meniskus. Tha na ka qitë filan filan, gjallë është ai, halo, na kërë është ai, ti stupit aty. E tha, qysh tha, po do me hypë taksi, s'ki pare, thash, po se den taksisti. Hypën taksi, qena të shpejra, rënë, i ka taksisti, shkolla e bona tina, i kështë, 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 ata njera e bashët nisa. Ndodhe që kjo rasti, Kena me re Hashimin rrep. Shkum policin, i dhamë deklaratën. Ishin konë do policë të Ferizajt. E panë që s'kone e vërë se na shumë të shpia. Qa me po, shkuare me fletë shpia. Ka ora 2. Mas dite njësia speciale. Tha duhesh me orë dhe në stacion. Shkova ma që ndru prokurorin e së. Pytja, a e ke kafshu për qef a prej dashurisë? Ua se kom kafshu hes. Ate, a ke kështu me je? Po çfarë je të dhasha se këse, bla, se këse. Kërkoj na folje, seriozisht e po, me i natë. 48 sa. Kur po shkojnë një gardion e Malit Zi, boshnjake, dhe minoritare, e kështë shti aty me punu. Para pensionit të një anë vjetë. Mirë kështë mësu shqip, që është ka rrëmë 50 vjetë, Si, ma mirë se du da bani punë, për kështë në që, se për hasë ku kënja ftëf këtë. Tha, hiqi, lice. Ti e ka lidhë se... Qa ke bo me djallë, qa ke bo? Po, thash kur që, thash po filma, thash po që, veç filma, veç filma. Nxirri qa ki pej xhepit, i nxirra. Një i vetëvendosës për lesë atë më këshër të kështa. Kur i kom nxjerr 1100 euro me xhepit, kush pishin që hu pa lirë, në të të një. Qiksa, mi pa që cigare, dhe kujita. Ani ju gazetar, tha po thuni që s'kini pare. 1100 euro në xhep. Një që ka bëjnë me të duzës. Hojna ja. Ato do të kemi lonë zatë. Thash, o, këtu të nismës janë, thash, asë që është të bekës, asë të bekës. Këtu të nismës janë, sa ata të nismës, këtë qenë 500 që kësi në lirë. Këtë e këja me 200, këta tjerë me kanë 100. Keshën, këta, u kry, tash po dalën e, qëre, qëtra gardiola. A nona jote nëse më është që zin me nonën e atina. Me gjire, po thash nona e pas. Qëfar zoje? As kisha tuj, as cigare. As më rrepas. Së më kishë me bro pantulët. Këne isha pa gjumë, nuk isha me gjumë, dhe këtë me fletë, isha. Pa pse tha s'bëjshe seks me to, tha po e rrëshë. Po, kry. Kur po vjen buka. Mos hin aty një herë t'i ndrroj çarshofat. Gazetar! Kene me ndrru çarshofat, me farë bureku, me farë sene që është po vika aty. Ishtë në rrumë. Kur o më dhe tjetër. Hajt tha se po të besoj se ata që i rrehin si bin këtu heq. Do pa poka si ti tha i bin këtu. Hina mrena, Do ishin thirrë rrugën beqa, nena, do ishin gjumë për shkësur, edhe o ne kësha një rast që të, si me. Hey. O pi kallëzo dhe kjo ti këti milice se ti me dhlesh. Më ka morë telefonin dhe ke TikTokën me flokë. Që nuk jem unë aktiv dhe kem hupin flokë. Gazetar kallëzo këtyne se morën vetë. Edhe të vetë më gjitha. Thash nuk lejohet sen, thash jam lodhë, ne, se e lash një shishe të ujit që të me pi që asë ujit që të preshe, si kontale në futbolit, se ata njëjtë nojnë, Najtë në dere këshin rrugë. O pe hanë burekin, a? Ja, ja, thash veç pilo që të. Krejt që s'po shit ke, i bleshin e po na i bishin neve. Haj me bët, haj ku jo mrone. Qa bone ti, thash? Tha, Ne na rrugë për turk. Po u tut ai djali mixhës ka hunë kërcënim për jetë në prona. Na kështu do mirë. A e ki kërcënu thash me jetë, a? O shë zotë, jo. Qysh po del, tha ti pej qelis, thash, Unë jam i vorë pej duhanit. Oh, unë s'pi tha duhan. Po edhe unë jam i vorë. Thash pej qkafit. Tha pej omëlcina. Qa të e së ta marrë. E kom këthy shpinën, ka dalë, ka dalë, është, a din, vi flej, në gjysë natës. Erdhën e morën i bona e ka të ti. Kur, në gjysë natës i shkërar një kësi, inspektori i madh. Bah! Ma ka si dhjerë. A vala? A ke flejta? Një cigare kishe Shtëj. Kitë fola për një dusit tënë, a për që? Thash po. A po kalon mirë? Thash po. Që ki probleme, jo, është mirë. Për është me flejt, thash atë flejt. Vetëm ka përcen, koha. Taksi, jo. Kanë pesa, bëhet. Vesh kër e kanë pru një njeri 2 metra pa bash. Si logo e Michelinit, Folta, folta, ke. Edhe si u ra, e kishë zonë trupin si këtë, se kreveti vëngër. Edhe ngërhat ke. Aj, në së në që janë së në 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 fletë. Po më sheh që mos me s'bot muhabet, edhe thash flej, e ka përcej ma ke. Edhe, qysh e kom ndrru anën, se ngërhat ke. E rroki qatë shishën e ujit, e të bjen bële e shisha. Bah! Ishka bo. Kur u që... Ai është konë gërrash. Kur më ka po mu, ishka bo. Të të kry për televizori këti mrena. Ai e kish, e kish thirrë baballaki me të, se mos, mos mi, Mos me humb letra, nuk rroken, nuk rroken Gjermania, Zvicër, zanë, se tu të që i huben letra. Si që dy, në aeroport, Bile letrat si humbe. E kur, ku, ku, qysh më ka morë telefonin se kishim bo një video bashkë. Kështu pra, morën mo më qunë, U kry këtë kjo, dola, të dojë, kur për mjerë. Një dy buksa cigare, që po pa që ishin bërë pa jata të se tash këtë ta dostat kishin, në ato gardian kishin hongër diçka, ta kishin për t'i kthejna. Ja ma thash lese mirë, pa kur po dilshe, po të mjatë kështë një farë ngullo mu që interesante. Qa kërë në shë reshë, kur, kur, kur dolin ata për i hongë, që Se ka të të diçka sa ha. Edhe nëse, dola, këtë pjesën tjetër për dine, kundra i dhunës që shysh, po, Që ka unë sa dite, e paç, la fokët e rëspis, e bës e paç ta fokët të ata. Pjesa 2 debate. Se janë njerëz dhe debatet janë pak a shumë si keqerat ata, dhe në ata restera që rrihin për së rrihin për i me, dhe si këse për një gjë, ba, ba, a i hunë këllone, ba, na, po publiku menon që duhet në mu rri për i me, Shembull, qysh je tu fol debat, thash unë njone, Allah ile a fali mas debatit me Ramagoj. E a bini ma bi kofe të naj? Se ata as e rrin pare për media, as për gjysh, këshyrin shu, thujt, mos po rrinë. Kështu që janë aty do taktika, do sene në debate që për janë nisim janë shpjegu qyshe. Mas pari po ja nisim me Nexhmedin Spahiu. Nexhi, sefte kër e kom njoftu Nexhi, e në thonë 2000, 2000-ën, murë të thu me një lajsë në të këfure. Edhe atij kukit që e ngrehin agregatin e sendet, i e është shumë e guri për se gjeti, se gjeti kur gja, ata të kori të të të, po që ka lëndu në dorë dhe i sa si borimi, sa gjyqi, sa. Kjame, në që shumë, Neži, dobro sam, dobro, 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 se vesh. Se gjuhë e huj, edhe mos të morë vesh. Ashtë. Ashtë me Dukagjin Goronin, Ish rrugë para dy tri nate, ja bëj ke shpion, a vetë të gjuri gjanene, a tha të saj koqen krysa qesën atina, po? Vish neve në insist. Dhe në zemër da të angoshit, teshat e milicisë, mas miri i rri. Duket si serb i Lipjanit. Po ne që e ka pos një taktik në plan, Hajke hudra. Pike unë tha. Që me trullov kundërshtorin që me... Së me përballane, ato edhe që shë për furë zë vatë. Batoni është atëherë, batona si është moderator, Dhe kështu është ma lartë, më faj limoni, këta, peshe, gjithë sa hati dhe që ka fu, tulla e parë, tulla e dytë, tulla e tretë, këtë propagandën e shiti, tamam këta u përmbledhën, bënë e nërë në vënë që ka Edhe dëllën për debatet, unë e thotë e marrë një Picë. A keni majonez? Kjera pak majonez, ona shkë, e veç e ka po kravatën në kja ka lënë. Dugi, Gjërani, veteran. Ai po qef me zgot Muhammedin. Edhe i ka do taktika para debatit. Djalo, je bën aty në trimat, ki kujdes. Edhe mos më ndërprej kur foli. S'ku që më ndërprej as më dhe as. Se preke, dio, dizvjen. Edhe elaboron krejt ato. Edhe na s'guxojna me ju gju me të parën, po veç kur të të prëshëm, se preke. E kur vinë ta debranat e Do të ri që janë edhe në debat, kur të pe debatit duke, do është në qeha, e vënë. Që që do të thonë, që ky si maci. Po, që ko. Allah të të që përlehe në gjina. Nëse ka konkurencën atje se kanë qëllu të janë ketë, si e ki po. Sikur sonë të devollën, din, sa të tjerë janë blerë. Janë arena. 320 kere. Që është e mosin trigër. A ke pa panduri, kërë nuk lërë në shpinë time, Edhe ai punën edhe dilën ko debat. Dhe me ona Big Brother s'ko ko debat. As ka lënë me pushu. Jo, jo. Tash, për mushtime to, Adriatiki, Kuvendi, dhe i Pejës, dhe mbajnë edhe në. Që mushty Devolli e Kërmluka, Adriatiku me Dërmoni. Të ne na duhet me dole në në debat se të jeshë kush për jetë, s'ki qora, dhe A i ta mund duguen edhe dilën dhe në të sabori. E lëve po që pjesë, po të ne tutët mos përrehen, doje mos kënenaj fushatat miron veme, krejt aty, ko që një farë, zore të madhe. Që atë po gole, po mas shumë të. Për m'ja ngulë Rama Boja, se Rama Boja. Rama Boja, kur o dalë, dhe më thonë, ja bësha, e shtëshë me ful hashamet e të vetëndosë, dhe si kërë Mitrovicin duhet. E thësha, thu qështu. Ai n'ora 10:30 bujke debati, 11:30, dhe ke KFOR-i, dhe ke, nuk lejohet, dhe më pse me Rama Boja që po ta ngulin këta të vetëndosë, po të rrejtë. Se? E kur s'mu vesh e bona në dhe debat të që, kur ta në rozë, vetëndosë, ti veç liru komën që kur, kur e bëri një këcina, da? Si shtë lëvizje, kundërshtarët i krijon knaqësi, a vetë i dhimbje. Rrën Gjinoce e ka pas jo që janin për Albinin shumë, po e përdor këtë këtë frim, psa e ka gole me Drenice, si i Drenice me prejore. A i boba vetë kur orë këtu në Prishtinë, tha, ja, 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 këta në Prishtinë, tha, se këshim pi çajin e rusit si na thotë. Tha, e këshim pi me kikiri, tha.